A ka dikush vllezër që s'ka shku te Zoti xhele xhelaluhu? Dy janë mundësit. Shkon me dëshirë, si rob. O Zot, sexhde. I ban sexhde, i ban ruku, i ban adhurim, i bindesh Allahu xhele. Dhe tjetra, dhe tjetra është me zor. Ja me zor, ta nal frymën. Apo? Që të kanë dek pi koronës, po s'kan dash me dek ato. Jo, vallahi s'kan dash me dek. Kurrë s'kan dash me dek. E kush i ka marrë? Ato patjetër, ato që kanë me dek, krejt që kena me dek. Allahu xhele nuk na vet vllezër. Sikur që s'ka vet për krijim, nuk vet as për përmbarim. Thotë Ibn Qayyim el Jauziyje, tek të gjithë përfundojnë te dëshira Allahu xhele ve ala. Ai e ka pas dëshirë me të kriju dhe me të përfundue. A mundesh me ndërhyje? Do ka dhe prit, unë me aftësitë e mia, cilat aftësitë e tua? Pak me të shti dikush për muri, i thu, prit pak se jam trullav kejt. Po qa që jo, qa që njeri po, pak me e shkun, nuk jet kurgjo.